politika. Por numri 2 Partisë Socialiste, Damian Gjykmuri, ka deklaruar që kjo është pothuajse pamundur për ta bërë pasi nuk na lejojnë vendimet e gjykatës kushtetuese. Keni diskutuar me zotin Gjykmuri për këtë çështje? Kjo është një çështje që juristët kanë këndvështrimet e tyre dhe unë i respektoj sepse në fund fundit ajo që duhet të dalin në fund të këtij procesi është diçka e konsultuar më së miri. Por ne do të hecim me këtë propozim si një nevojë që ka mbështetjen e një shumice dërmuese të qytetarëve shqiptar. Historia 30 vjeçare që persona të përfshirë në një prej instrumenteve më mizore të regjimit, sikurse ishte sigurimi i shtetit, të vazhdojnë të sillen sikur e kanë hedhur lumin dhe natyrshëm që të vazhdojnë të ngjiten në majat e hierarkisë shtetërore të këtij vendi, duhet marrë fund. Dhe besoj që ju televizionet keni gjithë hapësirën të dilni në përrrugë të qytetit Tiranës apo ku doni dhe të bëni vox pop e sa të doni dhe të kuptoni se sa e pritshme është nga qytetarët një lloj do ta quaj unë hapje tërësore të gjitha dosjeve dhe ne do ta mbështesim propozimin që ka ardhur nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike për një hapje të dosjeve të bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit brenda disa rregullave sipas eksperiencave më të mira ndërkombëtare dhe natyrshëm unë vazhdoj të insistoj për nevojen e një moratoriumi, do të quaj unë, të aksesit në pozicionet të larta shtetërore të personave të cilët përmes veprimeve të tyre si bashkëpunëtorë të sigurimit të shtetit kanë shkatëruar jetën e shumë shqiptarëve dhe shqiptareve gjatë regjimit. Ka institucione, ka institucione, lutem. Dhe pra, që kosa nuk ekziston një vendim gjykatë, që ti ke që bashkëpunëtor në përmjet dhunës apo i detyruar? Keleda, tu mbrapa është institucioni president Republikës, unë nuk kam arrur të bëj konferencë për shtyp. Valla, ju jeni vedishëm që kemi një shkelet të drejtave të njeriut në këtë. Unë nuk kam arrur të bëj konferencë për shtyp tek institucioni president Republikës. Do të kemi ditë bollë të flasin, tani hajde se kemi seancë plenare dhe do flasim tani.